ashtë më tepër me mëlçit e pulave tik-tik. Shiko si shkëlqejnë. Nuk po flasë fare. Lenjer që kur i kap mëlçit, janë me një... Janë të forta, të freskta, super, duke në nga gjyra. Jo përbëra, si janë zakonisht kur janë të ndenjura. Edhe kur e pret me thik, juve e kuptoni e para që ajo rinë në vënd ku është. Shiko, ja dhe brënda si është e prerë, shiko e si është nga brënda. Êshtë nuk di që të këtem. Që si shkëlqen, si është dhe brënda njësoj. E ke parasur si kërcet një seshtja, ashtu kërcet edhe mëlqia. Kur pritet. Që në këtë moment ti e kupton se sa e freskët është... Sa cilësore është, po. I kemi pastruar si që shikoni vetë. Edhe zemrët i kemi pastruar atë pjesën e gjakut që koagulohet, duhet pa tjetër që ta pastrojmë, se na i hidhëron fërgesën, i presim këshu në dysh, si ke zemrat dhe ke mëlqia, fletë në gjyra, si ke peshku. Shikojnë i veshët e peshkut nëse nuk janë të kuqe, atëre, peshku nuk duhet përdorë. Ja. Dhe gjitha këto i kemi bërë gati për të bërë një fërges a la shqiptarqe me mëlqi pule. Mrekulli, me tik-tik. Me tik-tik, me pullat që janë pa hormone, pa antibiotik dhe të rritura në natyrë. Unë kur bëj pullat tik-tik në shpi, kam thënë në ty, vajzaj me thotë, au, kjo duke që është pulle palestruar, që ka hecur. Êshtë vërtet pull fantastike, mbi të gjitha duke marë parasysh që është ushqyër me lëndë organike, me grur, misër dhe soj, e gjitha kjo të regonë se kemi të bëjmë një rritje të mirë të pulles që në fund të konsumojmë një pull të freskët shqiptare, 100% shqiptare, fantastike. Dhe ja ku sillim një tjetër recetë, në këtë rast me të brëndshmet e pulës, me mëlqinë dhe zemrën. Me të brëndshmet e pulës se, shiko, janë shumë të pasura me hekur. Po, e vërtet, mëlqia. Dhe të gjitha ta që janë pak fare anemik, nuk uroj që t'jenë në gradë të lartë, janë një ushqim i përsosër. Tani, këtu në tiganë, do t'hedhë pak gjallë. Një lukë gjallë. Dhe... Pa tjetër vaj u liri, ma hapë në qikëta. Do t'i li që të shkrin, dhe kjo do t'jetë në dyra që unë do të vazhdoj, po fillimisht do ka urdis mëlqit e pulës, dhe i risa këtu mos t'ket më lagështir, do t'i largoj, dhe do të vazhdoj me përbërsit e tjerë që janë një qep të bolqme, dy speca, ose një specë në varet nga madhësia, unë nuk i kisha specat që më të mdhej, i zgjodha e në kasa shumë vegjër, të kuqë. Speci kuqë, ka një shia absolutisht mrekullueshme, vjen pak më i ëmbël, dhe alternohet shpëlqyeshëm me atë shien që kanë mëlqit. Si kur e regulon, e plotëson njëra tjetërën, kemi tre hudra, kemi piper të kuqë, një lukë salë, si është alternativë, dikush e do, dikush se do, dikush e bënd dhe me domate, nuk është gabim. Unë tani zgjodha kështu të bëjësot, kri piper të zi, na duhet edhe një gotë që du t'i bashkëm të gjithë për bërësit, për t'i dhe një valë para se t'hedhim gjizën, jo të valoj me gjizën, dhe do të hedhim vetëm një lukë qaj mjell njësri, kur të kemi hedhur gjithë të përbërësit, kur të jetë pjesa me ndyrë, do të hedhim një gotë lëngë pule. Që unë kam pjesët që më kam të pruar të pulës, po i mbledh, kur të presë edhe një pulë tjetër, që do më të projnë krahët e këto, do të bëj një byrek me pulë, dhe qëfar i marë, ose supë. I marë, i zjej të gjitha këto, dhe sigurisht i kam frigorifer. Dhe do të bëjmë një byrek me pulë, pasaj të nesër me, do filloj Katerina dieta. Atër, pasëse po. Unë, ja me lirë njëherë për njëherë. O, sa gjërat njëra do bëjmë ne me pulën, tik-tik. Do t'jeni këtu dhe do të shikonë. Ndërkohë që bëhet gati në dyra për të skuqur, unë bëj gati qepën. Qepën, si pas preferencave, mund të bëni edhe me fije, për shumë të holla, mund të bëni dhe të grirë,
Unë nga që duaj që të më duket pak si salc, kam lënë këto të prera këshu në gjysë shkopin të hol, dhe qepën do të agri këtu se këshu është shia ime. Nuk është gabim, si të dëshëroni ju të abëni. Se për me qapa që të dhe ham neve, na shpëton dora në njerë, jo vetë me pirun, mua po njerë, është më mirë kështu. Gati dhe vaj. Edhe është interesante që sot ne do të flasim edhe për dobësimin, zonja autore, kështu që të lutem, unë jam duke marrë leksione, se nuk më lënë rehat ndërkohë. Më flasin në kufje. Dieta do falë sot. E kam zgjedhur po edhe për vete. Po mirë, më keni thënë ditë, mbahet duke ngrënë. Kam vënë që është shqetësim shumë i madh ky i dobësimit, po. Për të gjithë. Dietë bëhet duke ngrënë, zoglo. Sasin edhe jam rregull. Po jo vetëm, ka edhe ka këshilla të tjera. 4-5, mbyllë gojën edhe. Ja të shohim çfarë do na thon ekspertët në lidhje me këtë. Edhe pse unë do të fokusoj më shumë atje te pjesa e mamave të reja, akoma më tepër në vëmendje, se te ne është sfidë më vete të mbash balancën e prodhimit të qumshtit edhe heqjes së kilogramëve. Po. Stres edhe ajo punë. Në këtë rast je në këtë proces ti vetë. Unë po akoma, edhe pak, edhe pak. Së mund t'ja më hoj, është i vogël akoma. Absolutisht. Ai i takon, i takon ti voglushit tim. Absolutisht. Vash se ka nga ato që kanë mbajtur 18 mush. Po pra. Djalin me qumë. Shkon edhe më gjatë. Shkon edhe më gjatë se kaq. Ras kam imagjinuar për kështu gjërash. Zëra Vjollta, do flasësh me autoren, lutem? Po autori e di se unë ja çik më parë i thash. Ja dhe përgjigjen. Ja dhash përgjigjen, ishte edhe regjizori, qeshi edhe... Jemi në regu. Edhe nuk foli, iku. Ishte biset dhe të përpara emisionit, këtë debatin për të dopsuar. O, Zot, sa të mira duken, shumë të mira. Shiko, shiko, në gjau. Ato që gatuajnë, e kuptojnë me sy një produkt se është i freskët se bën këtë produkt, apo nuk bën këtë produkt. Me sy. Nëse këto mëlçit do t'ishin të vjetra, këtu do ishte dekoloruar në gjyra. Nëse këto mëlçit do ishin të vjetra, unë nuk do arria t'i trazoja, se nuk do shpërbëshin nga njëra tjetra. Shi si janë, shi si ato ruzat që grinë, u do nga gërzara sot prapë. Mirë. Si ato atat që grinë ti, ja, shiko. Êshtë bërë, këtu pisë, në ndyra, është dekoloruar? Jo, jo. Duket edhe nga ekrani, besoj është dukshme edhe për teleshikuesit. E falenderojmë shumë kompaninë që bën pulat. Tik-tik. Tik-tik. Shumë e falenderojmë nga zemra, sepse ndonjëherë ti mund të jesh talent, s'flas për vete, në gatim, por nëse produkti nuk është ai që duhet, receta dështon. E vërtet. Unë jam e gatshme të bëjt çdo ditë pulat tik-tik. Ndërsa unë po e falenderoj me qënë se nuk jam drejt për drejt e lidhur me recetat që ne sjellim këtu në Shi Shtëpie, por si konsumatore, se është shumë rëndësishme që ne të na ofrojnë produkte të shëndetshme, produkte cilësore të freskëta, që të jemi pak më të qetë me të gjithë ato që ne marrim si konsumator të këtyre produkteve në rastin fjalë pulat, edhe mënyrën se si e gatuajmë pastaj mbetet në shijet tona. Mirë. Unë them të lexojmë pak recetën sa të marrin atë skuqen të brëndshmet e pulës, mëlçia dhe zemrat që janë vendosur në tigan dhe jemi duke përgatitur fërges me mëlçi pule dhe gjizë. Atëherë, kemi 400 gram mëlçi pule, një qep, 2 speca të kuq, 3 thelpinj hudra, vazhdojmë me një luk çaj miell misri, një luk qaj e piper të kush, pak pure domate, 200 ml lëng pule që do të thot një gotë, si sasi ose përdorni magi. Ne do përdorni magi pule. 250 gram gjizë që duhet jetë pa krip, krip piper të zi, vaj dhe një luk gjelle gjalp dhe 2 luk gjelle majdanos. Tani, sekreti mëlçive, i të gjitha lojeve të mëlçive, si të pulës dhe të viçit dhe të lopës, se supozojmë. Ke viçit do qëndroja unë, është që nuk duhet kalojnë shumë në skuqje. Duhet të
ka urdisen me temperaturë të lartë si puna e kërbudhave, por jo që të kalojnë shumë. Mënyrë të veçantë, mëlçitë e pulës janë shumë delikate dhe gatuhen shumë shpejt, për arsye se sa më shumë që të rrinë në gatim, aq më më të forta bëhen. Bravo. Tani unë do t'i largoj këto. Shisi janë, shisi lëviz. Shumë të mira. Nuk kam hedhur kripë. Kripën do t'a hedhë kur të bashkoj të gjithë përbërësit së bashku. Mund t'i lija këtu që t'vazhdoja me qepën, po pikërisht që mos t'i humbë shijen, po i largoj. Nëse do t'ishin mëlçi viçi, unë do t'i kaloja njerë në një valë, 2-3 minuta, e më pas do filloja të bëja përgesën. Po mëlçit e pulës nuk kanë nevoj, ose, mëlçit pa tjetër që do t'i vendosja edhe një qikë në qumbës, nëse do ishin më të mëdha, për të nëzirë ato helme. Këtu tani, do t'hetë qepën. Do t'a ka urdis qepën për 3 minuta. Është një recetë populore, por që shumë e shishme. Ne shpesh e gatuajmë në shtëpi dhe nuk është se të merë ndonjë kohë. Pikërisht nga ato recetat që shkalla e vështërsisë është zero. Nëse të kisha hedhur kryp, do kisha filluar tani të t'i provoja. Se jam bërë mirë, po pritëse se provova mirë dhe një tjetër në shtëpi. Kjo është arsye pse shëndosha mund. Ja, ma e gjë nuk shëndoshemi. Shumë pak. Zonja Vilca... Se me do pësohem, pra. E, pra. Zonja Vilca përdori një nga produktet e Kenwood sot, që ishte grirësja e cila ka qenë gjithmonë në fakt në tryezën tonë, që pësoj është ndër ato produkte nëse keni marë, që përdorni shpesh herë. Me gjitha të ju do të vazhdoni të gjeni produkte në ofertë, mos harroni koleksionin e ri që prezentua me Jenin javën e kaluar që ishte shumë simpatik që në pamje përveç se në funksionalitet shumë i nevojshëm. Gjithashtu dhe uljet në lidhje me tenxheren LD Premium që është 9000 lek, akoma aktive. Vazhdoni porosisni në 069-944-2425 nëse doni që të përfitoni dhe se jo t'i merni në një çmim shumë më të favorshëm. Mirë, këto janë të një oferte të mëparshme. Në fakt, megjithatë ne i shohim si fotografi më shumë se sa çmimet, sepse nuk besoj se janë fiks këto ose nëse janë, pastaj duhet ta konfirmoj me Xhenin sapo të vi këtu në studio. Megjithatë e sigurt që keni produkte në ofertë, ato që ne prezantuam javën e kaluar, siç ishin edhe robotët e kuzhinës, brumatricet. Do ta përdor në pjesën e përdorim sot. Pra ndaj e kemi akoma këtu këtë bukuroshin blu? Shumë mirë, të shojmë pastaj, kjo akujtoj dhe ofertën. Dy kokra kripë këtu ke kripa, shumë pak, tek qepa, së tash ke kripa. Hedhen këtu specat. Mund të përdorë një spec pikant, unë do të përdorja, por... E dini ju hapri Katerinës nuk për e përdor. E për pak dit. I grim hudrat. Më të bëgati një magi, një gjysë tabletën të fakt më duhet. Prismatik. Pa. Ja ku bëm gati dhe pak magi në këtë rast, për t'i dhënë akoma më shumë shije recetës, edhe është një nga tre shijet që ofrohet nga magit, mos harrojmë edhe noodles apo suprat praktike të thjeshta, që janë për ato raste kur ju duhet të gatuani super shpejt diçka për të konsumuar një gjë në rastin kur nuk keni gatuar. E dini, një supë ngrohtë do të ishte perfekt. Dhe Magi i ka paketimet e saj, më së praktike, vetëm ujë nxet na duhet për këto. Suprat e shpejta. Kjo është e ABC-s që janë shumë të këndshme dhe për tu parë sepse janë me shkronja. Mirë.
Tani, unë do të hedh këtu, ose një gjysmë lugë gjelle, ose një lugë çaj, miell, misri. E ka urdis një qik, që sa të lyhet me pak fare miell, me më falë, një ndyrë. Miell misri, po, miell misri. Ka mënyra të ndryshme për të gatuar e ul pak temperaturën, se do të hedh piperin e kuq, dhe nuk dua që të jetë në temperaturë të lartë, se më nxihet. Do të hedh salcë. Do të hedh pak piper të zi. Për krip do ta shoh, se me që hodha magin, do ta shoh, magi ka vetë pjesën e yndyrës së pjesën e kripës. Ja, shikoj se janë veshur gjithë përbërësit me yndyrë këtu. Shkërqyshëm. Tani do të hedh mëlçit. Një gotë jo plot me ujë të nxehtë. Kjo është një nga recetat, sepse tash, për të bërë këtë fërges, ka shumë rrugë, është nxehtë? Po, shumë bukur. Heris tani temperaturën. Dhe hedh një gotë ujë. Për të plasurën. Dhe jam vjonë sa do pak ujë? Unë nuk them asnjëherë jo për ujin Selita. Shumë mirë ja ta sjell tani. Se lodhemi që lodhemi këtu, flasim. Pak fare krip. Këtu. Majdanos. Do hedhim pak. Pra, ajo pak lugë miell që hodha unë, shikos çfarë konsistencë që ka. Sa e mirë duket. Shumë e shijshme. Aromën e ka të shkëlqyer, përbërësit janë fantastik. Prit se s'ka mbaruar, do hedhim dhe gjizën. Do të hedhim këtu pak majdanos. Edhe kjo puna e majdanozit është alternativë. Unë ndonjëherë e dua, ndonjëherë nuk e dua. Them ta provoj, kur i hedh shumë spezdjegës, nuk i hedh majdanos. Ja, edhe pak këtu. Dhe tani do ta ul temperaturën, lëm dhe një çik të zeza, shora, një, e 2 minuta. Do ta ul temperaturën në minimum kur të hedh gjizën. Unë personalisht, dikush e pëlqen që ta zjej. Është mënyra e tij, nuk e paragjykoj. Unë gjizën, nga që do ta vendos edhe 10 minuta në furrë, nuk e zjej fare aty. Gjiza duhet jetë e thatë, pa krip, ja si që është kjo, dhe jo e lëngshme. E urë në minimum, kur ritmi i këtyre fluckave bje me njerë. Ja shikon sira, tani do të jetë gjizën. Kam zirë dy tava dhe u. Edhe kur e bëj fërgesën me speca, me gjizë, gjiza është një produkt që ne konsumojmë dhe kështu si që është. Ja, e trazoj. Shumë faleminderit. E di, Katerina, që unë nuk dua që lecë ka finot më bëhet me një ola në gjyre. E lash, nuk e prekë më. Edhe. Marë letër në këtë rrasë. Ti ke lejnë të prekës. Se i them qindë e rëndit. Këtë lecën mos ma preki njëri. Shumë. Tani ne. E vendosim ke këto dy tasat qeramik. Ska rëndë si forma. Ju mund keni një loj tasi tjetër. Kjo është ekstra tas. Dhe e meritojnë këto mëlçi që të jenë në një tas të tilë. Shumë mirë. Nuk e lë fare, si që shikoni, këtu nuk po vlon gjë. Mrekulli, ja, duket sa e mirë ka dalë.
një recetë për të provuar. Ne shohim pak përbërësit bashk të kësa zënja vjollëta e mbush. Shiko si është, është e lidhur, tamam. Shumë e mirë. Jo uj. Absolutisht, ja. Ja. Edhe këtë tasin tjetër. Shohim pak, ju lutem shpejt e shpejt që të përfitojmë atër fërges me mëlçipule dhe gjizë. Kemi 400 gram mëlçipule, një qep, 2 speca të kush, 3 selpinj hudra, një luk qaj me miel misri, një luk qaj piper të kush dhe pak pure domate, 200 ml lëng pule për afërsisht pra një god, përdor një magi, gjithashtu, 250 gram gjizë pa krip, kemi krip piper të zi, vaj, një luk gjele gjalp dhe 2 luk gjele majdanoz. E tavat janë gati për të vendosur në furë, besoj, sa minuta zënja vjolta? 10 minuta. Aq, shpejt e shpejt, bëhen ato. Tani, ju si të doni, si që puna ime, i hidhni pak, po kjo në moment që do rri 10 minuta në furë, komplet në dyra që është, do dalin në si përfaqe. Unë do t'i hedhë shumë fare pak, se tani, ju e dini që fërgesat e duan pak në dyrë, ja, kësho, këtu, ja dhe këtu, do nëzirin më shumë kjo, se e ka vetë brënda. Po. Dhe gjdo të hane. Me pak olitalia. Këtu tasat janë qikë më dhejnë, nëse unë do kisha tasa më të vegjel, ishin 4 racione. Unë mëlqi sot kam pas 500 gram, jo 400 gram, po ju në shpi mund boni për 100 gram për person. Ja. Ti vendosim në furë? Po, pa tjetër. Ja, një moment. Këto janë për shëmbull, kur ju bëni një drek, një dark, një në shpi, në një tavolin, ku mund të ketë 6 veta, mund të vësh 2 të tila, përveç atyre mejzëve salatave, për të marrë nga një lukë se cili. Ndërsa në shpi, unë sigurisht e vë një tas të tilë për para dhe nuk kam nevoj fare më përpiru. E kam këtë defekt, më pëlqen shumë ushimi me dorë. Të lumë shënduar, të ashtu shiohet më shumë. Atëherë, kur të kthehemi, kishim një kulaq me arra për të bërë. Kulaq me arra, në mungesë të arrave ju mund të hidhni në një nga para lule djeli, po këj kulaq e ka me arra. Dhe nuk është me maja, po është me sot buka. Perfekt. Dhe da sielim vetëm pas pak, ju vazhdojnë e shëndroni me ne, ka publicitet, takohemi për pak minuta. Se më zhja i kulaqën sot për fërgesën. Për ndaj e kemë... Do më thëmë, vërtet do t'i ngjyjmë. Ja, munduar që t'i kombinoj sot.